Selia Blu ka nisur hartimin e programit për arsimin duke propozuar rritjen e fondit për mësuesit dhe kërkimin shkencor. Përmes një komunikimi online, Sali Berisha kërkoi rritjen e rrogave që e ndau në dy mandate qeverisëse. Dy fishim dhe objektiv drejt tre fishimit të rrogave të arsimtarve në mandatin e parë nuk do ketë rrogë ndër 1300 euro në arsimin shqiptar. Nuk do ketë rrogë ndër 2000 euro në universitet të vendit. Duke e cilësuar një program emergjent, kërkoj që reforma të prej nga sistemi parashkollor deri tek ai universitar, i cili duhet filloj me ciklin parashkollor dhe të përfundoj me ciklin pas universitar. Një tjetër propozim ai bëri edhe për buxhetin në kërkimin shkencor të universiteteve, duke vënë theksin te 8 fishimi i buxhetit. Për programin, opozita deklaron se ka angazhuar ekspertët më të mirë.